Dëgjoni këtë hadith pejgamberit Allahut azza wa jall. Nëse vetëm se këtë hadith e praktikon Ramazan, besoj se pas Ramazan ke për me po se çfarë gjurmë ka për me lënë ky hadith i pejgamberit Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot se habbun nasi ila Allahi anfa'uhum. Thot se njerëzit thot më dashur tek Allahu janë më dobishmit. Pastaj vazhdon pejgamberi Allahut. Thot dini thot se vepra më e mirë tek Allahu është fuqja e gëzimit në zemrën e besimtarit. Thot apo largimi nga një hall prej tij, apo thot largja e borxhit të tij, apo thot të largosh urin prej tij. Thot edhe unë thot ta marr një vëlla timin musliman, të heci me te për nevojën të cilën ai e ka. Është më e mirë se ai të shkon edhe të rri në itikaf një muaj në xhamin time, në xhamin e pejgamberit Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai i cili e frenon hidhërimin e tij, Allahu do të ambulon marrën e tij. Ai i cili e frenon mllefin e tij, edhe pse ka mundësi që atë merr ta shfrenon, thot Allahu do t'i ndriçon zemrën atij ditën e kiametit. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall, unë të marr thot edhe të heci me një vëlla të ja kryej nevojën e tij, edhe të qëndroj me të derisa t'ja kryej, thot pejgamberi Allahut, Allahu do të merr do t'ja përqendron këmbët atij ditën e kiametit. Thot dini thot se morali i keq e prish thot moralin e mirë, edhe i shëmbëllen udhës e cila e prish mjaltin. Hadith madhështor i pejgamberit Allahut azza wa jall. Nëse e merr e mediton, edhe ndalesh mirë, edhe e shikon, veproj këto që i ka cek pejgamberi Allahut azza wa jall, ke për me po se si do të ngjehesh në zemrën tënde, si do që ti mani jot, edhe plus asaj ke për me po se më vonë do të mbetet ajo tradit, jo tradit thjesht me bo pa shpirt. Qëllimi i traditës është do të jetë si vepra mirë tradit. E ke bon sot, e ke ushtru brenda muajit 30 ditë, ke dhënë nga 10 dinar lëmosh edhe mas Ramazan me lenin Allahut ke për me dhënë. Sidoqoftë, raporti i parë çka duhet ta përmirëson besimtari është familja vet, me krijesat. Fillimisht me fëmijën tënd edhe me gruan tënde. Ne dimi gjithë se jemi përgjes për familjet e tona, apo? Allah subhanahu thotë ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. O ju besimtar keni frikë thot ruani veten edhe familjarët e juaj nga zjarmi i xhenemit ku lën djegse do të qenë gurët edhe njerëzit. Besimtari kur e di një gjë të tillë, tenton që të përmirësojë raportet e tij me kan, me familjen e vet, me fëmijët e vet, me gruan e vet. A shumë e rëndësi. Nëse deri gje ata kanë qenë do të thotë neglizhent ndaj adhurimeve të Allahut, tash ka Ramazan, je shansi i mirë. Ankor se gruaja nuk respekton, ankor se gruaja shembull nuk ka mbulesë, ose fëmia nuk e fal namazin. Ramazani është shansi i mirë. Nxiti që brenda 30 ditëve që të vinë xhami, edhe gruaja, edhe fëmijët, plus asaj, nxitet që kur të vinë xhami, pa çetër do ta merren një mbulesë apo me vete, ta ushtron veten e saj. E para, e dyta, bajeni formoje ose sistematizoj një program për anëtarët e familjes. Një orë në ditë me lexu Kur'an, një orë në ditë e merrni me lexu një libër me fëmijët bashkë me gruan, dispozitat e Ramazanit, dispozitat që ndalidhen me fëmijët, dispozitat e grua që ndalidhen me Ramazanit, e kështu me radhë. Sidoqoftë me bën një program me familjen tënde, një kohë, një periudhë ku ka mundësi që të ulesh me ta edhe diskutosh për çështjet e tua, mësosh çështjet. Ne problemet me dunjon, edhe garimi pas dunjos, po na bën që t'ja nashkalojmë familjarët, apo ta nditën 2 motorë në punë, gruaja nuk qef, fëmijët nuk shohin. Është problem. A ja vlen që të prishet familja për dunjon? Jo. Ma mirë puno ma pak. Nuk e ke paqet me puno 2 motorë. Puno ma pak. Mirë po rri disa orë në shtëpinë tënde. Kur rri në shtëpinë tënde është ndryshe. Se kur është padroni i shtëpisë, në shtëpi është pak më ndryshe, fëmia është më ndryshe, gruaja është më ndryshe, ndryshon sistemi i jetës. Tento që ta shfrytëzosh që të përmirësosh raportet e tua. Po ashtu, raport tjetër është bujaria, fisnikëria. Ripërtria jetën tënde Ramazan me bujari, me fisnikëri. Unë e ceka se pejgamberi Allahut ka qenë bujar, më bujari ka qenë Ramazan. Nëse deri gje ke qenë bujar, ke shpenzo Ramazan më shumë, mos dhimë dorë, mos shtrëngohet dora, sepse me shtrëngimin e dorës ti humb. Nuk humbin qenë. Allah subhanahu e do bujarin. Allah subhanahu është bujar. Allah subhanahu i do fisnikët. Allah subhanahu vetë është fisnik. Ma jetë cekët për Merwan ose për Jezidin një Merwan. Thonte se kur i vinte pasuria e shpenzonte për vllazit e vet musliman. Edhe thonte si me bë, thonte unë dua për vllajin tim musliman.
që Allahu t'i ja mundsojë xhenetin, kurse kur vjen të më kërkojë diçka, thotë unë e shtrëngoj dorën. Thotë kjo nuk përputhet me luqen. Unë e kërkoj për ty xhenet, apo Allah është problem me xhenet. Po, a më kurashim pyetje dinari dirhemi jo. E atëre, si ka mundësi do të thotë që unë ta du për ty hajrin edhe mirësinë? Për këtë arsye thonte edhe Yazid ibn Marwan, pra ripërtrije jetën tënde në Ramazan me bujari, ripërtrije me lëmosh, ripërtrije me fisnikri, ke për me pas se si do të ripërtrijet imani jot me len Allah azza xal. Po ashtu lidhja farefisnore, nëse deri gjën nuk e ke vizituar farefisin, tash e ke mundësin, jo se vetëm se në Ramazan, mirë po shfrytëzoje këtë shans që të jetë një start i ri për ty. Nëse deri gjatat kanë bojkotu, edhe e cek se po bojkotojnë, ti shko vizitoj, nuk ka problem. Edhe ata nëse nuk dojnë, nëse të shojnë, nëse të ofendojnë, nuk ka problem. 1 minutë, 2 minuta, nuk ka shkush me orë me nejt ati. Sa problem, thjesht, shko, një selam, a jeni mirë, si po kaloni, selam alikum. U kry puna, qaq, bojkotojnë, nuk dojnë, ani. Ata mos vinë asnjëherë kur. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, siç erdhi një djalosh dhe i tha ja Rasulullah, tha unë tha e kam problem, tha e respektoj farefisin, ata nuk më respektojnë. I du, ata sillen keq me mua, ç'a më bëni me ta? Thot pejgamberi Allah, nëse gjendja jote është ashtu, siç po thua ti, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po sikur se ti ushesh, ata me hitën nxet, edhe thot vazhdimisht me ty do të jetë një ndihmës i Allahut kundër tyre përderisa ata do të jenë në këtë gjendje. Për krejt përgjigje atyre pyetjeve të cilat na parashtrohen. Nuk po mdojnë, nuk vinë të une, nuk ma japin dorën, ta japin dorën shumë thjesht. Nuk ka kusht me orë, 5 minuta, një vizit shkurt edhe kryet. Thjesht, ripërtri lidhet farefisnore. Sepse ripërtrirja e tyre jep shumë bereqet. Ta zgjat edhe jetën, jo se do të thotë si ndryshot kaderi Allah të gjelë. Allah të ka mësut 60 vjetë me jetu. 60, atëre ke për me vdek, mirë po bereqet. Do të japë bereqet 60 vjet, do të duken sikur se më jeton 120 vjet. Ke për me thon kur do të vijë me leku i vdekjes me marr shpirtin. Kjo është fryti i respektimit lidhjeve farefisnore. Pra le të jetë ky Ramazan starti për mësimin